E trisht, ishte shtruar në spital pasi u prek nga COVID, ndërron jetë prezantuesi I njohur. Është ndar nga jeta gazetari dhe prezantuesi I njohur amerikan Larry King. Ai ka ndërruar jetë në moshën 87 vjeçare pasi kishte rezultuar pozitiv me koronavirus. Ai ishte I shtruar në një spital në Los Angeles. King njihet për intervistim të mira liderëve botëror, politikanëve dhe artistëve për rrjetin televiziv amerikan CNN dhe disa media të tjera. Emisioni I tij në CNN, Larry King Live, që ka ekzistuar në periudhën 1985-2010, është shikuar nga miliona persona. King është vlerësuar disa herë për punën e tij gjatë karrierës mbi 60 vjeçare, përfshirë këtu dy çmime, Peabody dhe Emmy. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.